Komisioneri për zgjerim Johannes Hahn vjen në Maqedoni për të parë se çfarë ka ndryshuar në vend nga vizita e tij e fundit, ndërsa tema e diskutimeve mund të jetë edhe shtyrja e fatit të zgjedhjeve. Analistët theksojnë se shkelja e fatave për implementimin e pikave nga marrëveshja e Përgjinos ka bërë që të vihet në pikë pyetje mbajtja e zgjedhjeve të parapara për 24 prill. Analisti politik Nano Ružin tha se edhe pas marrëveshjes së Përgjinos po shohim se televizionet janë ende të pushtetit, nuk po funksionon ende gjyqësori i pavarur, ka ende të burgosur politik. Administrata është në një situatë palakmueshme dhe kjo mund të sjellë deri tek anulimi i zgjedhjeve në datën e parapar. Në kushtet të tilla nuk mund të mbajnë zgjedhje të cilat në të njëjtën kohë të jenë edhe legale dhe të barabarta, aq më shumë kur dihet se ne kemi të bëjmë me një pushtet i cili mbi 10 vite funksionon në këtë mënyrë, shkel të drejtat njerëzore. Mendoj personalisht se duhet të mendohet rreth anulimit të zgjedhjeve, por pa anulimin e kësaj etape të rëndësishme, dhënien e dorëheqjes nga ana e kryeministrit Gruevski. Ndërkaq, politologu Muhammed Jashari thot se ardhja e sërishme e Hanit në Maqedoni na le të kuptojmë se Brukseli është interesuar që të zgjidhet kriza politike, nga se e konsideron atë si një vend i cili të ardhmen e ka në BE. Sa i përket çështjes së anulimit të zgjedhjeve, konsideroj se një gjë e tillë mund të vjenë në rast se edhe më tej vazhdon, domethënë, kingërç politik të cilin ka kapluar vendin edhe pas arritjes së Përgjinos, ashtu edhe siç folën ditë më parë disa zyrtarë të partisë më të madhe opozitare të blokut politik Maqedonas. Dhe më thonë, është e mundshme që LSDM-ja mos të marrë pjesë në zgjedhje, dhe më thonë, ka një kërcënim real nga ana e saj, në qovë se nuk arrihet apo nuk, dhe më thonë, nuk realizon të gjitha ata afate të cilët janë parapar në këtë marrëveshje. Për ardhjen e Hanit në Shkup, kahmesi janari televizioni Shenja ekskluzivisht mësoi nga burime diplomatike, të cilët thanë se kjo vizik do të realizohet për shkak shqetësimit serios të Brukselit në ngecjen e zbatimit të marrëveshjes së Përgjinos.